Që rrjeti është duke bo një punë shumë të mirë, pse është i mbledh gjithë bizneset nga gjitha trojet shqiptare dhe i ka tubu dhe derisa na jemi bashkë, sigurisht se jemi më të fortë dhe kemi mundësinë e bisedimeve, shkëmbimeve të idejave, të investimeve të përbashkëta. Unë besoj se tash për fillim, sigurisht se është pak ato vështirësitë, po me kalimin e kohës, vetë koha ka me na mësu që me ardhë aty që ne me fillu edhe me kooperu ma shumë, me bashkëpunu ma shumë, me prodhu ma shumë zbashku, po njëkohësisht edhe me shitën. Unë mendoj se rrjeti i bizneseve në diasporë është një ambasador shumë i fuqishëm i prodhuesve vendor, trojeve shqiptare ku ne këtu veprojmë, pse ata janë në Evropë, kanë miq, kanë shok, kanë bizneset e vete dhe kështu që është shumë ma lehtë na me depërtu nëpërmes tynve se sa me shku një biznes nga Kosova dhe me gjetë një firmë, me hap një biznes, është një kosto shumë e madhe. Kështu që ne duhet të shfrytëzojmë rrjetin e biznesit, duhet të shfrytëzojmë njerëzit të cilët veç kanë depërtu, kanë bo firma, kanë bo bizneset shumë suksesshme ku po konkurrojnë me gjithë botën e qytetëruar.